nderuar zonja dhe zotrin, miq të librit, shkrimtar, autor, kemi kënaqësinë të promovojmë sot në Shkodër një bi nga Peja. Vjen me dy librat e saj, Më janë përdhier atlet dhe Vdekja turpërohet nga dashuria. Autorja jeton prej shumë viteve në Zvicër. Kënaqësia jonë ta kemi sot në Shkodër, ta mikpresim dhe të japim atë që dim të japim më mirë në shqiptarë. Dashuri për vllazërit tonë dhe motrat tona. U bë kohë që Zoti Alidaci na sjell autor shqiptar nga viset tona shqiptare që fatkeqësisht janë larg tokës mëm, por të bashkuar një gjuhë, një gjak, një zemër. Edhe sot, s'kishte si të ndodhte ndryshe, na sjell një zë të bukur, shqiptar, një burnesh, një grua fisnike, e cila kontributet e saj i ka dhënë në arsim, në politikë, e së fundi vjen me poezinë e saj, e cila është një tufë me lule të bukura, me aromë shqiptarie, që të gëzoj lexuesin, por edhe të lëri një gurë në themelet e kalasë së letërsisë shqipe. Duke i uruar autorës